ka familje të dëshmorve, të dashur luftar të UÇK-s, i nderuar ambasador Lauka, i nderuar kryetari i komunës Latifi, jemi mbledhur sot këtu që ta kujtojmë Ukshin Hotin për njëkohësisht edhe ta përjetësojmë këtë kujtim në përmjet kësaj shtëpije muzeje që do tjetë histori e gjallë edhe për brezat e ashtë. Ukshin Hoti është personaliteti më i shquar i teorisë politike dhe i besimtarisë në kohën më të re të kombit shqiptar. Të gjithë dim paradokset e Ukshin Hotit. Nga qenja në burg dolin rrugë. Nga pozitat e larta në sistem shkojnë burg për republikën. Nga legaliteti kalojnë në ilegalitet. Nga Harvardi u kthyen krusht mave. Në fakt, Ukshin Hoti s'është paradoksi, të tjerët janë paradoks. Ukshin Hoti kishte edhe dije, edhe guxim, edhe veprim. Ishte profesori më i mirë për studentët, sepse gjithkohë e bënte student, ndërkohë që vetë studiante vazhdimisht. Tri herë u burgos dhe shumë herë u rrah për vdekje. Herën e fundit, Ukshin Hoti ishte rëmbyer para burgut, por ishte rëmbyer edhe në burg. 13 vite më vonë, fati i tij nuk dihet asot e kësaj ditë. Shumë njerëz e reduktojnë problemin politik në një ekuacion me njët panjohër dhe mandej trimrohen. Ukshin Hoti ka qenë guximtar pa këtë reduktim. E ka trajtuar historinë e problemit, kontekstin aktual, me shkaqet dhe faktorët e ndryshëm dhe në dritën e një vizioni për tavën. Ukshin Hoti nuk ka qenë trim vetëm kundrejt së njohurës, por edhe kundrejt së panjohurës, të cilën nuk ka rreshtur kur së njohurë. Librin kryesor të Ukshin Hotit, Filozofia politike e çështjeve shqiptare, e kam lexuar sërish tashmë. Dhe kuptova një gjë shumë të thjeshtë dhe shumë të vështirë. Ukshin Hotin nuk mund ta lexosh. Ukshin Hotin mundesh vetëm ta rilexosh, sepse sa herë që e rilexon librin e tij, e kupton që leximi paraprak ishte aq i mangët. Vështirë të gjendet me një libër tjetër ku politika dhe shkencët politike, filozofia dhe historia, marrëdhëniet ndërkombëtare dhe demokracia, morali dhe ideali na jepen në një ndërthurje të këtill organike, madje edhe me vlerë universale dhe njëkohësisht të përkthyera në realitetin tonë kombëtar e shoqëror. Ukshin Hoti parashtroi tri teza monumentale që janë vetëm më aktuale sot se sa në kohën kur ai i shkroi ato. Teza e parë e Ukshin Hotit është kjo: kundërshtimi i konstituimit të Republikës së Kosovës nuk bëhej si kundërshtimi Republikës për i hapit tjetër të arshëm, ushtrimit të së drejtës e vetëvendosjes dhe bashkimit me Shqipërinë. Teza e dytë e Ukshin Hotit është kjo: bashkimi i shqiptarve është guri provues i bashkimit evropian. Kjo do thotë që nëse në bashkimin evropian shqiptarët mbesin të ndarë, vetë bashkimi evropian do të jetë i prishtë. Dhe teza e tretë: efekti politik i qëndrimit që llogarit vetëm forcat huaja është instrumentalizimi total i Kosovës për interesat huaja dhe jo për interesat vetë. Prandaj nuk më duket korrekte që të vazhdoj të flas për Ukshin Hotin, përderisa ai edhe sot flet për neve. Ajo që ne do të mund të thoshim për të është shumë më pak e rëndësishme se sa ajo që ai tashmë e ka thënë për neve. Në vim, unë kam zjedhur disa citate të shkurtra të librit të ti kryesor. Metodat e pandershme nuk mund të qojë drejt realizimit të qëllimeve fisnike. Është drejt e secilit të zjedh rrugën e ti, por jo në kurrez të tjetrit dhe asë në kurrez të së vërtetës. Demokracia që do t'i përsëriste përvojat jo njerëzore të raporteve shoqërore nuk është demokraci për neofashizm. Serbët do të dëshironin të ruanin tokat e pushtuara në rrethonat të tjera historike si minimum të dhënë për integrimin e tyre në Evropë me çmimin e provokimit të luftës në Ballkan. Saktësisht kjo po ndodh. Proceset demokratike të Evropës e nënkuptojnë emancipimin e inteligjencisë nga shteti dhe instrumentalizimin e shtetit në funksion demokracisë. Politika serbe natyrisht e ka të qartë se së paku në raport me shqiptarët nuk është fjala për toka serbe. Argumentimi historik në këtë rast është dubioz dhe në instancën e fundit i paqëndrueshëm. Fjala është më tepër për shpresën se, sikur se në kaluarën, komponenta religjioze e argumentimit politik
të ta luajë rolin e vet në vendimet përfundimtare të rregullimit të çështjes. Tjetra, Kosova nuk mund të stoliset me një demokraci të importuar nga jashtë. Se asoj demokracie Se asoj demokracia nuk i duhet për të stolisur, se vashtu është e bukur, pra Kosova, e as për të valzuar me të. Kosova nuk mund të arrijë në Evropë pa një demokraci autentike të vetë lindur prej saj. Programi kombëtar ekziston në qëllimin kombëtar. Për mua, thotë Dukshin Hoti, ka qenë plotësisht e mundshme që në gjarjet e vitit 88-89 ta shtrojnë kërkesën për Republikën Kosovë. Por kjo kërkesë nuk është theksuar. Shtrohet pyetja pse? Pse të kërkohet ruajtja e kushtetutës së vitit 1974, ku si kërkesë është vënë në mbrojtjen e status quo-s dhe si e tillë s'mund të ishte tjetër postregresive. Pra, qysh atëherë nuk shtrohej çështja e Republikës, ndërkohë që po e humbisnim autonominë, sot për shkak të një konjunkture të caktuar në pushtet, nuk shtrohet çështja e bashkimit kombëtar, ndërkohë që po na hiqet në forumet rajonale fjalë republik nga emri i shtetit e po na zbehet pavarësia me fusnotë. Ukshin Hoti thotë që arsyeja e parë kundërshtimit të Republikës së Kosovës para 3 dekadave ishte se Republika e tillë do ta shfrytëzonte të drejtën për vetëvendosje dhe do t'i pashkangjitej Shqipërisë. Në këtë mënyrë do të cenohej integriteti territorial i Jugosllavisë. Pra, si pas Ukshin Hotit, e drejta e vetëvendosjes është dëshmi për Republikën. Pavarësia e sot me pa vetëvendosje është Republikë minus. Për shkak të shkallës së zhvillimit të gjithë mbarshëm, problemi thelbësor i Kosovës nuk është shkalla me të cilën akseptohet demokracia për zhvillimi. Demokracia do e mos do duhet të ndihmon të zhvillimit shoqëror dhe ekonomik Kosovës. Si e tillë, është pa dyshim e mirë pritur dhe e mirë se ardhë. Mirë po, me demokraci nuk duhet të synohet konservimi raporteve të vjetra, sepse ata në Kosovë janë të karakterit feudoklanor dhe bile as të karakterit feudoborgjes. Duke u nisur nga qëndrimi se politika ishte shprehje koncentruar e ekonomisë, konsideroja se, thot Ukshin Hoti, kërkesa e parashtruar për Republikë në esencë ishte vetëm kërkesë për një zhvillim më të shpejtuar dhe më të qëtanshëm ekonomik. Pra, Republika pa zhvillim ekonomik e humbet kuptimin. Thuhet se në këto çështje nuk po i bisedojnë thjesht me pushtetin se gjendemi në kushtet veçanta, kritikon Ukshin Hoti. Mirë po, kushtet e veçanta, thotaj, mund të imponojnë vetëm luft veçantë, një tempo më të shpejtuar të zgjidhjes të problemeve, dhe jo të shërbejnë si pretekst për prolongimin e mos zgjidhjes të problemeve. Vetëm nevoja për zhvillimin e gjithë mbarshëm dhe të shpejtuar të Kosovës, thot Ukshin Hoti, i nxiti të rinjt dhe të rejat në luftë demokratike, atëherë kur nuk ekzistonte kurfar demokracie, në luftë për Republikën e jo qefi, moda, a dëshira për ta imituar Evropën. Arsyetimi i gabimeve, thotaj, ka kuptim vetëm atëherë kur ato nuk bëhen me qëllim dhe sidomos kur mungon intenca e përsëritjes së tyre. Në të kundërtën, fjala është për ndonjë kurs të caktuar të zhvillimit të gjërave. Ky popull kishte përjetuar mjaft trauma që ja shkaktonin të tjerët, thotë Ukshin Hoti. Ishte koha që të mos i duronte as vetë. Në Kosovë nuk mund të kishte kthim prapën komunizëm, por as që mund të lejohej marshimi i saj drejt fashizmit apo neofashizmit. Ukshin Hoti jo vetëm që ka kritikuar pushtetet e kohës, por ai i ka bërë kritik edhe dukurive shoqërore e posaçërisht intelektuale. Ja se shfar thotaj. Qysh para vitit 1989 e kisha vën re fenomenin e bive të tatave në përprishti. Por nuk e dija se ata mbështeteshin nga bit e haqibabave në fshat. Vazhdo nuk shilhoti kritik intelektualve. Një fatkeqësi e rëndomt e intelektualve tonë është se nuk avancojnë dot së bashku me gradat. Pra gradat ju rritën e avancimi intelektual ju ngjetën. Kur një intelektual i thot Bacësuk, nuk kishim pasur popull për vetëm fesë, ja se çfarë shuan Ukshin Hoti. Ndoshta vërtet ishte kështu, por ky nuk kishte të drejtë ta thoshte një gjë të tillë. Qen birçeni bashkë me vete. E dëshiroje luftën, por jo edhe përgjegjësinë.
Me imoralitetin e këtij qëndrimi e ka të ndesën çdo moral në gjendje të amullisë shpirtërore të një popullit të tërë dhe pastaj me një patërpsi të hapur deklamonin se nuk ishte pasur popull për vetëm fesë dhe për këtë i fajsonin të vdekurit dhe jo vetën e tyre. Pjesa më e madhe e forcave të brendshme politike, faktorin e jashtëm e konsideronin si unik dhe të pak kundërthënje të Tukshin Hoti. Andaj ishte e natyrshme që në euforinë e krijuar nacionale, brenda tyre filloi lufta për pushtet dhe më pak për shtet, dhe më thonë për republikën. Për dallim nga popujt e tjerë të Evropës, thotë Tukshin Hoti, religioni të shqiptarët gjithmonë ka qenë mënyrë mbijetesës dhe jo mënyrë jetesës. Një qëllim fisnik, vazhdonaj, nuk mund të realizohet me metoda makiaveliste të intrigave dhe shpifjeve. Bashkimin e Italisë nuk e solli mendimi politik i Machiavellit, por vetëm mendimi politik i Mancinit dhe lufta vetmohuese e një morali teje të lartë të Garibaldit. Vetë fakti, thotë Tukshin Hoti, se ka mundur të jemi burgosur për shkak të mundësisë së ndikimit tim në lëvizjet e gjithë mbarshme politike në këto hapësira, i përforcon dyshimet e mia të si përpërmendura për mundësinë e zgjidhjes së çështjes shqiptare në bazë të përkatësisë së tij religjioze në kundërshtim me interesat e tij të vërteta nacionale. Një popull, thotë Tukshini, që nuk i friksohet luftës mund të jetë vetëm i marrë. Por frika e luftës kurrëherë asnjë popull nuk e ka penguar të luftojë për idealet e veta. Që rezistenca të jetë më aktive, thotë Basauk, kjo nuk kupton se duhet të jesh më i pranishëm në ngjarjet, më agresiv në kërkesat, më i vendosur në pikpamjet tua dhe më demokratik në hapësirën informative. Kjo do të thotë që të shqyrtosh problemet më haptas dhe të mos kënaqesh me atë që është. Pas gjithë kësaj, natyrisht që nuk do të duhej dhe asë që mund të flasë më. Ju faleminderit.